Ministri e Financave dhe Ekonomisë Anila Dena i u shoqëruar nga kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Lelisi dhe kreu i Entit të Banesave Stefan Çipa. Kanë inspektuar punimet në zonën e ish frigoriferit në Vlorë, ku ka filluar ndërtimi dy objekteve të tkatshë për familjet në nevojë. Kreu i Entit të Banesave ka bërë me dije surinë e punimeve. Jemi te zona e ish frigoriferit në Vlorë, ku kemi filluar me dy objekte, me dy ndërtesa të tkatshë. Dhe janë 7 katë banim, një katë shërbim e një jelë objekt dhe me një katë në tokë janë parkime. Janë në gjiset 75 apartamente. Kryetari Bashkisë Dritan Leli tha se jemi përpjekur që me ndihmesat që japi me kredit e buta të përmirësojmë situatën e disa familjeve në nevoj, sidomos ato të cilat për arsye të ndryshme kanë humbur banesat në projektet e infrastrukturës publike që kemi zhvilluar këto vitet e fundit, tha Leli. Ne jemi përpjekur që me ndihmesat që japim me kredite buta të përmirësojmë situatën për disa prej familjeve në nevojë, sidomos ato që për arsye të ndryshme kanë humbur banesat nga projektet e infrastrukturës publike që ne kemi zhvilluar në këto vitet e fundit. Në ky kompleks përfitojnë gjithsej rreth 300 familje. Ne kemi fondet për të filluar, për të ndërtuar dhe jo vetëm në Vlorë, tha kreu i Entit të Banesave. Te ky kompleks këtu ministri përfitojnë rreth 300 familje. Vetë te ky kompleks strehojnë rreth gjysma e kërkesave që pushon kritesh. Po kemi mundësi për një kompleks tjetër. Dhe kemi mundësi. Ju e dini që Enti është me vetë financim, ne kemi fondet për të filluar, për të ndërtuar. Dhe jo vetëm në Vlorë, ne kemi ndërtuar në gjithë, kemi filluar tani në Kukës, kemi në Hasë. Ministra e Ekonomisë Anila Dena i tha se cilësia duhet të jetë në fokus duke marrë parasysh dhe lëkundjet sismike. Me këto godina ne sigurojmë jo vetëm akomodimin e 50% të nevojave që ka Bashkia e Vlorës, por duhet të gjejmë që sot vendin se ku 50% tjetër duhet të akomodohet. Duhet vendosim në fokus si për Vlorën, si për Durrësin, ashtu dhe qytetet të tjera me kostot e ulta, por edhe me cilësi, që edhe në situatën sismike ato të jenë të gjitha të rishikuara, tha Denaj. Çdo ditë ballafaqohemi me lëkundjet vogla tërmeti dhe duhet kemi shumë në fokus dhe cilësinë. Nëse ne flasim që me këto godina ne sigurohemi jo vetëm akomodimin e 50% të nevojave që ka Bashkia Vlorë, ne duhet gjejmë që sot vendin se ku 50% që tjetër duhet të akomodohet dhe ta vendosim në fokus si për Vlorën, si për Durrësin, ashtu dhe për qytetet e tjera me kosto të ulta, por me cilësi që edhe në situatën sismike ato janë të gjitha të rishikuara. Viti 2021 do të gjejmë në meçelësat e apartamenteve në Durrës 85 familje në Vlorë me çmime në kosto për familjet në nevojë dhe kredi me interes zero në programet e strehimit të qeverisë. Në gantierin e Entit Kombëtar të Banesave, dy objektet e banimit do të plotësojnë rreth 50% të nevojave për strehim që ka Bashkia e Vlorës.